Piktoria Shpresa Milaci, Bajko, është njohur tashmën e qytetin e Durrësit dhe më gjerë për pikturat e bukura plot kolorit dhe dinamizëm që sjell një Durrës bregdetar nën këndvështrim artistik të veçantë, me peizazhet e bukura të bregdetit, por edhe të jetës qytetare, duke lëvëruar tema sociale të guximshme, të cilët janë vlerësuar nga kolegët e artistës ngjyrave, si dhe vizitorët e ekspozitave të saj të shumta. Milaci në harkun kohor të pak viteve ka realizuar ekspozitën e saj të pesë personale, të titulluar Ngjyrat në dimër, pa përmendur disa ekspozita kolektive ku ka marrë pjesë. Këtë fund vite ka sjellë në këtë ekspozitë rreth 76 piktura, mes të cilave 33 në vaj, si dhe 43 në akuarel. Sipas piktores Shpresa Milaci Bajko, në këtë ekspozitë rrisitë e saj janë pikturat në akuarel, pasi kohët e fundit ky lloj arti në pikturë nuk po trajtohet as shumë. Sidoqoftë, ngjyrat në dimër kanë sjellë shumë larmi dhe ngrohtësi ngjyrash të ëmbla me zetare dursake në këtë ditë të ftohta të fund vitit. Në këtë ekspozitë kam sjellë 76 punime, të punuara kryesisht në 2018-ën dhe janë 43 në akuarel dhe 33 punime në vaj. Për mua janë risi sepse akuareli është pjesë që nuk paratrajtohet shumë. Ndërsa vaj janë peisazhe ndryshme nga qytete ndryshme, kryesisht Durrësit, po që ka natyra të qeta, peisazh, portret, kompozim. Sa ekspozita keni hapur dhe çfarë ka zënë qyteti ju Durrësit këtë ekspozitë? Ekspozita personale janë, kjo është e pesta. Piktoria flet për punimet e saj, duke konfirmuar se pjesa më e madhe e punimeve janë peizazhe dursake, natyra e qeta, si dhe fragmente të jetës sociale të këtij qyteti. Pjesën më të madhe e Durrësi, normal, sepse është qyteti im i lindjes, qyteti që unë e prek, e shoh, e rishoh çdo ditë, dhe normal që zëm pjesën më të madhe. Me gjithë anët e mira dhe pjesët e vjetra, pjesët sociale që ka qyteti, trajtohen dhe në akuarel, tema sociale, goxha. Për mua është gjëja që më knaq, të bëj gjëra që nuk janë të bëra, të bëj punë të veçanta ndryshe nga çkapen për ditë, po janë gjëra që preken, i prek se cili nga ne. Piktoria Shpresa Milaci po përgatitet që të marrë pjesë në një festival e akuareli në Itali. Ajo ka fituar dhe çmime ndërkombëtare në pikturën e akuarelit.